edhe natën. Jo, jo, qika ja. Kur të rritni, edhe ju keni me qitë fëmija. Po, bo, s'ta bëh më bre se di qa une. Gati, gati. Po, çfarë gati, po s'ka ka kërkun gati. Mo, bab, mo, se mami është e mirë. Po, i ka folë mirë se pasha zoti. Pse i mami dhe babi që shtë? Nuk e di, ulnu. Se gati, qëtash u kry buka. Po, bo, po vjen Musa. Po hani more le të vjen, hajt. Po, hajna më na buka. Po, kthej hajde boll, vëre këtu. Jo, ma po, hajna si më qaj bojmë. Po hajde le të vjen, sa. Unë gjithë që tënë këtë të më hanë. Hajde. O, Niko! O, hajde de. Aj, një kësaj dhe më dhe. Hajde, hajde. Wallahi jam nesëm. Më të që shije, A mujtë vlla? ka dalje. Mirë e boft. Hajde Mika, hajde. Aj, Na gjetën buk, hajde. Mirë se Të të ishin pruni të njerë, Zoti. vjerën gjallë. Mirë se të pruni Zoti. O, mirë se o gjeta. Të më të jetë, me. O, vallojnë, hajtë se pëllë ma vënë se. A jeni ketë në atë Mirë, i mirë, që shije mek. Mirë. Gjallë e mirë ka ka. Po ja si mund gjë, po, s'u gjë Jo se o ma vu me fëmi. Gjallë e mirë ka ka, I vallojnë. mirë, i mirë është. A ki dhenë hiq? Po i kem do. E, vallojnë, Ja pas sot të pa i kem. me bereqet. Edhe Gjithë i fëmija. këna mojt. Aj, mirë dha, vallojnë. Po që sos kja unë buka, me. Jo që një dy javë mu për që darkë, se gjithë një konë gjemert. Po, lojë na shpije, mojë na kunë gjithë, po. Po i kem qitë edhe të qaj që atje. I bëna kem të pi qaj. Ata qajnë për në jesën në pahofliq, që ka dalë i rënë. Po hani më mos i vjen marrë, po shpet juve ne. Po na vjen morë, po. Jo, na, Vallai det një na ku me hangën, dashi vjen natën dashi. Ja. A me amë Mirë, gjithë. Që na Ata shpije, mojë na kunë gjithë, që ata qajnë për në në qajnë nuk vija. A pa. O djali jam, Po lon. o konë mirë me shku ta jo motër e jotja, me pa pak. Vallai nonën nesër ku më don pazar në padjev me shitë të tarshan. Po që mund me shku ti me ec, me re vllaun, e shkoni ju shihne. E unë e kismet ja që i larg e shkoj edhe unë. Po nesër ku më don pazar vallai, po më vjen keq ta thyë fjalën tonë, po o kon ma mirë me shku ju dy. Shkojmë në në të bashkë në përnisra. Ani mirë djali jam shkojnë e shohëm pak, nuk e kena pa motja qikë. Së kanë më të edhe këqyne që i ka punë, qysh për kalën atë farë vene, selam i bëni dhomrët e bacet bejte, mëtrës e, po me emën të Zotit, edhe unë s'ja që i largë ku me shkue. Po djali jam duhet Po, me shku. në unë, ku do me shku në pëqinte? Për mu kallaj djali jam unë e shkoj, po për qatë qikë, Po disi kone të më të. për qatë qikë. Shalla Zotin e më nasojna, këtë gjamat i s'jam konë vallaj veç, shkoni ju dy kësme Na të ba. shkojmë, na shkojmë me qynë që ka punë. Na shkojmë edhe fëmin. Po pse nuk pe bi, nuk po di. Po shëni zë zerë kam punë, nuk po di zerë punojnë në shtëpia. Po në teorian, nuk e di. Veç shumë rrallë me pru, nuk e di pse kështu. Wallah. Të na bijat po vinë, janë mas rrallë. Që atëherë fillem na me prej e bishin, që ta që kanë rrallu, po i din heta punë të veta, kanë thonë gjithë. Çka boj nuk e di, veç shkoni ju, të naj kismet për zoti. Po na flasim tani kështu çka po na thotë. Çka Na ka ka më dhënë sa sa punë? mos se kena po më the. Nuk Diçka di na ka veç, dhënë diçka, ma shumë. sikur zemra po ma një, nuk diçka ma qikë, nuk kanë mirë. Ju E, bën po, atë bëhet qyshia. mirë, mos e bë merak, mos e Bijat e bëhet mirë. miftarit po vinë në të panë, që shika hije, që sha deti. Qika jo, nuk o kërkun djalo. Pasha një zë s'po di none. Fillim boll shpesh e punën tash ça u bo, ça u marue, po se lumi Zot e din. Edhe pak larg me shku atje veç. Vlla, gjithë nesër kalin e shkoni me nonën bashk. Hajde kësmet kena me shkue. Nonën, po që na po shkoj po bie, ku më çu nesër herët për pazar, e ju rrini hala m'dashe. Ani djali jam, hajde natën e mirë. Hajde natën e mirë. mirë. Nesër e shetër. Gjumin e ëmbël, hajde me të mirë nonë. Po, po çohem. Po. E nesër me kismet, po shkojna herët. Me sabah nisëm kësmet. Me kismet. Dhe shkojmë na i sen. Çom ka dale, jam i qu si që i kur gjysherri dhandrit. Sa i nuk është i mirë. Bilet çka duhet, no? Nuk është i mirë dhandri. Kërkon e qikën që jam, se po konë. Oj, Fisnike. Fal. Po le mo këtë fshi se shkalla hile bën edhe bukë se ty i bëvje bobo e nuk bën mos me gjetë bukën gati. Po veç për fshio borën edhe tani e bëj bukën. Po le borën shka më nëherë se vetë sa nuk orë bobo. Po i motër. A një kësajde? Nona. Oj, qika me. Qysh je? A e mirë? A je mirë? Më të qysh je? A je mirë? A një lodhë? Hajde Ka je unë. mirë, qysh je? A hina mrena? Edhe nga me, Që të po më gjanë? ty ka zë shpije, nuk o met kjo shpi ngroh, më thirrë motër. Motër në të e kena. Po veç ka zë shpije, këty ka burra. Burra që ka ke. Ku po më gjanë? Hajde hina mrena. E përrim se se po ka Që të të e po më dire. qika me mirë jena qëto. Po në zendire. Që të mirë. Nxet, djali jam shumë. Gjithë se që jam. Oh, me theve. S'ka pa gjyshja moti. Oh, oh. Qika me mira. S'ka doja, e mirë. Po ke bu mashallah e madhe. Po që në pendë doja veç të. Edhe nga gjyshës. Jepja sheqer qik djali. Që ta ka pu duar në ngushi qeri. Nanë që shje. Mirë, vjen. I gjellak. Ka ke do e madhe. Mirë, mirë, qika me mirë. Ajni mirë jo. Mirë, krejt. Sheqer. Që a e Se mirë? më them, mirë, krejt. Ja e mirë. Unë gjë qika me qëto. Që ka mirë, ka ka. Mirë, mirë, shqër krejt. Edhe ka ka flajtë, na? Mashallah, ka bo madhe. Që shënoj nonë ka shpia. Mirë, oj non, mirë. Po që e motër që m'diq, keq boll. Boll keq së m'lan morën po me. Boll jam mërzit po së m'lan. E di që ka me dije. Po qa me bo, pas ka shkru zoti qështo. A u mërzite për motrën nonë. U mërzita, po qa me bo, shkoj. Zotit lofsh nësh. Inshallah e ka qu zotin xhenet. Kofsh nësh që ka me, kofsh nësh. Edhe unë boll u mërzita për teze, po së m'lan më. Kofsh nësh edhe ti për teze, inshallah në xhenet. Mos e mërzit as ti. Po shka për kune qike se po më duket për lirin. Dojës, hajtë mirë se jam. A e kon të doj? Po jam kanë. Shë doja? Mirë. Kur halal se a bëj që më qiti këtë vend. Sa zullumqar, e këgja kesh po më bojnë. Nuk pe di qa me bo, i kam qëta fmi. E s'po kam ka me shku. Oj qika jame. Edhe unë kom hek ball. Po jam bo kurbani juv. Baba ju vdiq heret. Meta qike gru, 30 vjet. Edhe nana jote nuk e ka pas let heq. Po në kejt punë pi bëj, po shkoj të gjaja, po fshi, e po bëj buk. E Oj, këqyri edhe fmi. Oj qika jame. Na gratë jena të nemne. Lejmë shpit huj, vim shpit tonë. Edhe ti, hatri që ty në fmive, puno, rëngo, gatuj, se ki e vlat. Jem të bo kurbani qëtyne fmive. E që ja vllojt madh një selom, thuj me ardh e me fol me këta gjen. Se s'po muj mo qështu. Po qika jame nana, kur qka një thot sheqer dy vllazën i ki. Vin djemt, folin me këta. E bohet mirë me nanën. Ti gojën mshile, po no, se qështu duhet. Kallajo me dal, të martojnë tjetër kon. Ku do mi lanë këta sabi? Ku në no mi lanë këta sabi? Trejki. Po duhet mu bo kurban i fëmijëve. Po, qika jeme, po, qika jeme. Qa me bo? Nuse! Me ta po mërzitet. Çu bane bukën shpejt! Ka da dhonër. Se shta vjen baba pjoro, çu! Ka dalë dhonër, ko marrë me pa qikën Ko teme. burra këty! Po të pa njeri je. Shumë i pa njeri. Qika jem më në dhonë izën, po qohëm na ka dalë. Rrej non se po i pe bëj bukën. Jo, qika jem se bol hangrëm. Qëm djali Qem jem. ka doli me trem. Tash ta besoj. Tash po ta besoj qika jeme, qa je tu hjek. Ma bëlli pa njiresh. Ditën e mirë. Mirë, sa doj, ditën e mirë. Të ngë nonën, e bënën që ke mirë. Hajt qika jeme. Këtë qika jeme ti qëto. Për të qëto, sa veç për të marrë. Udha e marë, E mirë. inshallah shkoni mirë. Mos të mërzitet e këshyrit mirë. Të lamë të shpia, udha e marë. Ditën e mirë, këqyre fëmijë. Hajde djali. Po më nis, pa. O, po muna djali. Po më bojnë. Hajde nuse! A drejtore ka pi përcjella? Po ka dalë ti njeri se familjen teme po. Kur o kona det mi përcjell dhe i fën katuni musafir. Hajde qika e mrena. Hajde bo! A u lodhe? O vëllai, jam unë tu ka qa. O bo të bu, ka qa u boa. Që tash e bëj? Hajde bo, të bënë. Nuk ka pos vak më herë, bo, pse u kun të qitë fallë. Po dhe lem qa thana, qa, qa, për qa kena. Vallohe, boba i kom gue qa thanë, as si merë me ta po po të kallzej, atë plokun e shkret, me pa kun burë, se me i pa fol Halili që atë fjallë, ja kisha kallzu venin për një me kur O, po po. mërja ke bo se zdruhet e farmis, ke re, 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 Je, re. mo as me shtog, Serin e kem për qifi, po a jeshtin. po dojnë më ardhë në shtëpi teme, më më bo zët këtë. E, ky si Po, ky. gra, din, me gra nuk isha që me bolla. Që që qanë është ai farë. Pa i s'foli kur që se të fol ka Halili, ja kallzoj shahull me një herën, e po Mos do të më gutë në shtëpi tonë. aja gruaja s- nuk nuk kam qef me gra Na me kem, zbot më. na kem tradit me i prit miqtë jaronat me të mirë. A me qena këta bo, po ku ishe pa hije ti, a ku i kishe pa gjeta. Babën e tina e kum pas jaran shumë. Edhe më ka dasht e këta si ka nga hiq. Hiq, E rejën e kem për qefin, nuk është diçka që rejën mirë, po pjeshtjena e farë. e po i ti gjetë, be baba po dhe hoku i coj nuse, e di se pa i përzon se kisha lënë krejt. Jo, bab, jo, se s'bën. Se nuk po muj me dërë në shtëpi ta më ardhë më mësues. Unë i thejsha bane bukën se që ta vjen baba ja i shuhet dënga dëng dënga dëng. Ku hinje, ku duel e çfarë burrash jeni ju e çka hinje. Pas ka rënu e këgja Ka gjafër të mrënej, po thuaj ti që i ke grue, dhe të fol qa dush. Haj se gjinë të rani kësaj pune, po dhe bok se di o bo, se o bo. I kom thonë me shku, nuk e di që ka bo hiq. Pa del thujt na bas ta bok. Po ne, pa një konta e bi hiq be me kqyr qysh është atë tek është. Qysh po ka përcen atë vena. Valla daj nuk e di qa me thonë. Mirë s'po ka lënë hiq, po i bojnë zullëm, e nona u shku me vllon e vogël, je shku në sabah këgja herët, me po, tash unë s'jam kon këgja më të një ditë kesh me marrë të punës, nuk ma dhanë. Po unë nuk po du më boj edhe keq, se di edhe ndryshe. Po i ka, i ka qikën e vogël, djep, e me nalë e vladin, me ja nalë nanën është punë e madhe. Doja këtë punë sa të peti be ne ka pa duh me më kallzu edhe mua pak ma herët me, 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 me shku me, me fol me ata njerëz. Nuk e di daj, ai dhonri ish këgja krye të këqet e kish. I kum thonë, të nxësh në hajni, kallzëm, të nxësh punë të liga, kallzëm. Ki e drejt me më kallzue, s'po ngën, s'po punon, s'po rëngën. Ja nërën babë e nonë, ja nërën opqinën atij djalit, e me ja bo atë zullum asaj bije. Mos kujton që se kam babën gjallë e se dal më të zët, se pasha zëtin qes pushk, edhe nali robin mejher. Mos u got nip, mos u got. Se me bo keq muj me herë, po me kërmujt me folë me ta. Unë nuk e di, aja motër më dhimet se kam veç atë motër, amo pse mi ba zullum? Qa pjo bën? Nuk e di qa pi bën. Hajde me konë që si krym punë, s'po nën, s'rëngën, le t'vjen n'shpi unë odën e kam, jam thirrë, shkoj, boj llah me ta. A veç pse po muj, mi bo zullum. Ja, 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 baba gjithë ka thonë, qika e le shpi t'huj e shkon n'shpi t'vet, duhet me neru si qikën e vet, edhe ai ka qika, i ka t'martume në fis t'huj. Po nuk e di, daj, u konë mirë me shku edhe ti, e kom sit, me shku mi thonë, këto punë nuk janë t'hijeshme. Jo, jo, daja shkon e kryen këtë farë pune, po bash po më çudit se më mpre edhe mua n'besë kështu, Keq. Shumë keq. Vallahi keq se nuk e di tash nona që tash kur vi nuk e di veç të kqyrim ça po thojnë. Qa kish pas n'atë pazar o mi po? Vallahi daj kallabllak qështu, do tërshon e kum pas e, e shita, Po, e do punë qështu. Që janë nona? O, hajde nonë. Hajde. A mojta u lallta? Jo, jo, ka pa. Vlla, qysh je? A je mirë? Që ti? Që mirë. Po që je? Që? A je mirë, Qysh je? A je mirë? Ule nona. Djali jam ti. Qa të Unë gjë vlla, unë gjë. Qysh jeni o vlla? Mirë, mirë. A jeni mirë? Shnash, rahat. Jo? Qysh është shoqja? Mirë, mirë, krejt. Fëmija? Mirë. Jo? Mirë edhe na qështu mirë, mirë. Pa, këtu aja bija që shisha, qa i kish punë ta? Kesh more vlla mos kofsha. Po pse, më më të ashtu? Po hiq ka jo bi shumë. Po, a? Shumë. Ai plaku nuk na foli. Njerëz t'lik pas kanë qëllue. Valla, po. Na Shumë. pas kanë prej në besë më dokët. Ai dhanër zullumqar. Shumë njeri vlla i lig ish. Bin ton s'pe nerojke hiq. Mo bre. Qika shumë ish tu jek n'at ven. Të dini se një non që vlla ka jam motër. E nuk është i pa vllazni. Po, në me shumë e bo llaf. Vlla, qa thojke e motër? Një selam ja ka çu dojës. Tha bo se beb tha më ka qita në atë vend tha kurrë s'po ma çel derën. Tha kurrë hallall s'ja bëj. Daj. Vallahi bre nipa e di se po ka gjaram po m'vjen mu se kom ni do fjalë që nuk është tu bo jetë mirë ajo çikë në atë ven aty po Daj. Ram po m'vjen boll. Boll e mërzitke. Mërzitet se ka let. Se është fis t'huj. Na duhet me shku me bo llaf edhe me mikun edhe me dhondrrin. Që dojnë me pas miqasi, kanë miqasi, që jo, e qartë miqasin, ata në hallet veta, na në hallet tona. Po po daja, daja kqyr për këtë punë, vjen të merr e shkojmë te ai mik, po duhet me i thonë mik po s'të ka bash mik, Po. po duhet me shku edhe ke me shku me bo llaf këtë punë, se Valla mirë u kon. çikën me lon me hjeka, me hjeka nuk shë jeta. O vlla, edhe unë kom hek këtë ven. Kom pas punë, kom pas fjalë, po padrejtësi nuk kom pas. Qysh ka çika jeme? Njerëz të ligë kanë. Zoti boft hajr. Nona, o lall tull sa qysh ka luta. As di qysh ko marrë djali jem, as di qysh ko shku. Nona, po që po mërzit? Pe mërzis të asaj qikës. Se ja kthim shpinën. Një qike kam. Kysmet pi zoti ku me shkue e me bo llaf me atë mik po ça me bo zoti boft hajr. Ishalla bohet mirë veç. Bre motër me emër të Allahut ku me shku tu e bi ku me kqyr sa në pyetje ku me rregullu këtë këtë punë. Ishalla vlla vjen bohet mirë. E ju më dhon izë mue se kam do punë me krye. Rrim daj. S'po rrim nuk edhe pak. Nuk kam ngerdaj. Rri vlla, pe boj do buk mrena, po hime pe boj do buk. Ko kanë edhe djemt këtu. Allah e të lash, po jam para jam. Veç ta dal t'ju shoh pak. Po të rrit njerë, Allah i t'rujt daj. Me mira ju lone juve. Falënderit shumë. Allah i t'rujt vlla vjen që ke. Vlla, të të doj në ditë Po ba marë. Ditë e mirë. Mirë kemi nejtë veç. Aleikum selam. Dhe për të mira. Daj. E bën hallall. Ditën e mirë bofshi. Selam mashkujve. Faleminderit. E dadës. Del daja, të merr e dalim të ata. Kysmet, Njerëz, zoti. E bujmë llaf. Kysmet. Ne do të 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 Që të përcjell vllati i pësh ato ato. Do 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 të najtë, po të të. Valla, që a i të punue? Valla do ha. A e dy? Ja, ja, tash do rrema që ti prej. A se për të medhën e masë i edhe? Jo, be s'kam punë shumë. E përcjell dajnë. I be po e përcjella veç bëllë mërzet. Sha 20 s'ka faj se u kom se të u bo se beb tash i vjen keq. Po duhet me shku me bollah me mëtrën. Ai një gjallë jek. Do të nga bo të qysh valla dhe na, mas i kena mëtër. Po dhe po. Dhe nona shumë mërzet që kem bashkë e pom. E dhëndre, e fëlli dhëndre. Veç shkoj ka përcjella, s'na boni sot që jena insan bile. Ai me detaj. Po dhe, që e vëllon nga? Një u konë mi me shumë i lëqu gjonë që tash. Se u bo dhe këtë gjavën. E unë i pikry që të pëskëm shumë, edhe të naj kësmet vit një maj. A në përshkre për atë e gjonë, tani flasëm apet. O, kry po, hajde, më së lërë. E është na morën qabre djerem, kje po, po Allah e po si bëti shkon tikun. Vallahi. Ara tikun, a. Pesh aron, pesh aron edhe bova ki. Edhe kem ngarku, ka gjatë di hallet që t'ja bojmë. Bre, na morën qabre. Na mujt me hjek që ta o. Po që që është me hjek e shkret. Vallahi nuk e di dhe i mbledhë bre bo për qafë na mor. E u shkret me jetë bre. Edhe me dhezë qenë s'di a dhezë, a dhezë? Ja me dhezë dhezë, po qysh me i gra. Po mi pa hjek bile rami pej traktori. O, po që e mbledhë dhe heq nuk e di qysh me ja bo, as çka me bo, as ku, ku. Me bo as di, hish, hish, bo. Mu shumë i shkoj pej që duhet, me ne këshëm bo diçka. O, bo, o, bo, qëre, qëre, po të po vjen. O, ta më për nështë që këtë më na duhet. Po, po, shka zëtë, po, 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 Ta veç unë dhe për rëshë. Da shkruj, da vi. Dhe i zëvë dhe mi kapë. E, të heq me. A, s'po po më S'po po nëshë sa, shtëpia hoj, i në kjo po. Po, s'më thashë të thonë. Po, më të sa puna, po që shme të më këtë të mërë që i Ja, ta sa më po, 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 me thonë se. Me në zorë dhe punë. Po, po na more miq. Po, marrë pas me ka. E një lodhë. Ja, ha, pas zotë. Është bada Pushime. A i si jemi. Unë dhëndër. Qa, hajde, që ka bo vaki, ka shpry, ha? Po, ne, që si kje gumë na morë qafë. Aj dole, e plas me kanë dit. Me marrë traktorën teme me kanë fryje. Hajde se po shkojmë me lëmë se nështë gjinë të rani kësaj. Hajde, çka ne bëjmë në se pak qyre në mos po muj me bu naj sana me. Jo, ja, hajde se edhe me ty kam punë. Çfarë punësh? Kam punë më të rëndësishme me ty. Hajde me mua. mua. Ja pëlqej që e kanë çuar gumë, o mik. Po ju ishin çuar ne ato dhonër. A ne ne, Me hajde. ty kam punë. Hajde, Hajde hajde. not. Me na bo miko, Merhaba mik. a muj të u lëdha? Ka dalë qyshini jo. Po vallahi që, Merhaba. mik. Merhaba dhonër. pa i një mira që shinja. Mirë falem për Që shina ta djele, vllazë lake. Na mirë me shnë shti mirë, rahat. A këni punu heqa që a këni boa? Po, mëre, ta, ta, pak ti qyshije. Na mirë na. Me ta moshku e vete. Pa i ty be që shto dy Allah. Vllazë vllakun që e kije? Në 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 farë dore, po e po plakë me ka pak e sa me bo. Pa i vallahi pleqnia vjen me ko, po do të... Do të më boj fort, qa me Po, po. bo. Bërë në cigare. Aj të rritnera. Mik, që e kini punë? Po vallahi që shto një dorë, një fare. I kishe marrë do sonë? Po me merë shaj një gumë që atë na morë në qofë. Hajde, Po vallahi edhe këza zërë se traktori i madh. po, E dohet me punu atë gumë, këza na morë në qofë me ta. E vallahi, na që ki gjona. Po ty be na mje në merona i shjeta sonë të një malagën traktor Vallahi, ashtu. e prish vesh. Dhonër është i fort, po nësa të mësh. Po, Dhonër. E, i pash. duhet. Ka naj llafa, naj sene, Po naj. vallahi, në meku një mdojnë pak me punë. Hajde kuft. Unë, nana i shkon para dhe ditëve këtu, me atë vllaun, e këshin nejt. E bash knaqun se ishin nda bash prej juve. A i din këto puna nuk i din nuk e di veç unë e marr me bo llaf me ty e me dhënër e me sqaru senet qysh o mas mirti. Me qef jena bo miq o mik. Qashtu është. Bija jem du me marr me të vet do sene. Unë Nëse është babën tëm e kom pas jaran shumë. E di. Edhe me qef jena ndonë miq. E vërtetë është. Unë nuk po e shoh këtu çka po flet ti kështu. Mik. Unë do sene po t'i njihi. Edhe qashtu është. I vdiq tezja, nuk e la t'marrë në varrim. Erdhën me marrë të pamë 4-5 herë, nuk e la t'marrë të pamë. Bija... Po nashta jena konë zonë me punë tona. Po ja, mik, a di që jemi bërë me qasi? Tani për dek, nal, për dek i konë fëmija të smut. Tanë thesha shkon, shkojmë poshtë fëmija në dek atje, për se ta se kem lënë. Ja, ja, mik, deka është dek, vadja jo, vade. Jo, për ta smunja fëmija, fëmijë. O qinën s'bën me harru bija. Fëmijë duhet shumë, fëmijë s'muj me lënë me shku poshtë për. Vallai, edhe unë kam Allahu në xhenet inshallah. Edhe unë kam motër ato. Kam që me po. Po ki që po rene që në Su kon që tri javë të Su kon ajo diçka për me kon, po rene su kon si të Ja, fëmija ja, smut me të të fëmijë, ku me qu ashtu? Nuk, kem vena. Unë kam ven, Qa të tjetër? Kem bija aty. Tjetër, çka tjetër? Mik shumë sene. Aja nuse në këtë ven nuk ka rahati. Nu, nana i shkon atë me Po vllaun. ti po ishe qashtu se nuk jem këtë Ja, ja, kjo fakti gjallë mik. Nana është gjallë, Halili gjallë është. Ky i shkon ardh, nuk është ke me kesh mik. Mu po Ne vren ka nuk, shumë. nuk sënohet në shpit vetë mikut për Jo, çdo sen. sënohet që besa, se unë unë Jo, pesë në po, kanë nuk, te me nuk, ardh. nuk mundesh ato me Që bo. 6 vjet na bo me qasi, Jo. kur s'ma ke shel plagun. Jo, jo. Jo, po po Hale, që dy besa. Allahu që ashtu s'ku Ja, me këto raste. dy Allahu i ka, po i ka tira sene. Ja, ja. Pesë zaki ka marrë të miko, Pa me gutë, pini mos duhen. mos u gut. O, Ja, miko. mik. Ti dhonër rri. Jo, Nana nuk po i, rri se i ti më shul, thirrë. aty, ka dal. Ti mos fal, kam, e ki babën gjallë. Nana i sharë me vlla. Ishin ul, kishin nejt, i sharë ky, çupën e bukën. Ka dal. Po, po, S'merrna unë shumë me këto farë, Jo në merna. me këto farë vimcina Ja, shpis, ja, me ja, këto mos unë i e mos i merrna. mërti ato, se dhe je ma i ri, me mik duhet ma, ma karshi me nejt, ma mirë, do të mjerujt një një tjetrin. Por që jemi i ri e Po. mik, unë e babën nuk e kam gjallë. Po, ani. Po të kisha pas babën gjallë, Po, i sharë baba kish po, bë llaf me po, ty. po, Tash unë e ma i madhi. Po, po. Ama këtë punë nuk për ishet mira. Edhe mi thonë bis në sy nënë zve çupën e diçka. bukën e mos që të fall, kjo punë e ranë është. Mik, nga se në vesh ngova dhe që tash. Hajli kuft. Ty ta pas ka mush kryet, e nona jote edhe vllau jot. Ata të pas kanë kallëzuar krejt ndryshe, po realiteti kon krejt ndryshe. Mas pore aja, a ditë kur i marr, i shorë dhe ke më më bo zët në shtëpi teme. Do fjalë mi ka thonë trona, Çfarë fjalësh? Pa e grua është. Nuk po morrë me gra. Vallahi grua, po do të më nejt si grua. Ja, E ja, vet, ja, e ja. je marrë më mësua mua, je një burra, je si një burra. Këto llafe nuk ja kisha dëru Po me kon burr e kishe prunë vërën tezës vet. Po, Nuk me jemi ka- në vakt me Ja, nejt ja, e... ja, kjo punë Po. hici pranaj. O, me ka ka dalë mos e merr me rështë të sene se nuk Ja, shkohet me e keni miku idhnu kështu. shumë. Ani i idhnu edhe do është vetë për ato sene, por ka dalë, mos u gut. Nuk shkojnë këto sene kështu. Nuk ka sene serioze diçka që shpej sheti. Këto janë dhe të vogla, do imcina, mund është me i bot më dha ti vetë, pe i bot më dha këto sene. Qysh bre me po më flet. Na të tham për dekë na konë zonë. Po atë ka që kon ti Për në bile zonë, për po kon vodës zonë një bija. herë, dhe qa martohen teze, bija, le ato sene. më. Ja, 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 të I na kem- është vadja, Jo, vadja, të jo. na deka, Na s'kena dek. vakt bo, na të të me punu. Jo, Jo, Kem s'kemi shumë të vakt ke se kem. me punë të këtë ajo. Këta pas po rrezhen o bo, këta s'po po Që e dhomër, e ki babën gjallë, e kam falë që ti plaku që është burr. Unë të kom marrë me burr, të kom dasht. Jam marrë me ballaf me ty se një na Hitler vdon për të mirë. Që të punë nuk është për mirë. Do të kemi marrë vesh. Ja, ja, që kjo dhonër nuk është të punu që duhet. Ku i bërtitet nusës në sy vjerës? E bërta Ku ke po të ashtë? Unë e vetë në këtu në këtë shtëpi. Vetësh, Jo nusja, as miku, as kërkush unë e vetë në shtëpi teme. unë e mik, Zët jam vetë. i kam një dy llafe me Mos mëtër. u- mos u gut, mos u gut. I kam një dy llafe me mëtër, Hajde kuft. edhe ta i kam llaf me ty. Po tri sene du me të vetë. Te pas e nxonë gjatë mëtër në hajni, ka zënë bre burë se më faqe bardh, edhe dal hakësh qysh dush. Te pas e nxonë punë të liga, ka zëm. Te pas e nxonë të të sha, të të bërtit, ka zëm bre burë që të. Nashta edhe djali pak ja bën do të padrejta se ajo nëna e vet shumë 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 me fol ajo, shumë mjeshti. Qashtu ju ka mush mendja djalit për çata. Cila nona Mik? Nona vëlla e vjerra këtina, shumë e fola. E kom një vetën e. Mik, edhe një sen je ma i moçëm, po vjen keq. Halili me fjalë të Halilit tha, nuk na foli tha Miku Bejta. Pse mos mi fol? Po me qa si je ma Mik? I poshtë që s'ishin konë bashkë, qysh duhet. Ja, ja Mik, unë po baj llaf me motër. Unë e di që ka evlad, nëse don me këput miqasin, e këpusu miqasin gjithë be burrë. Jo, na nuk jena për me këput miqasin. Ja, vallon, edhe ajo shtek që rrin, si gjarpri nër guri, unë e motër e kam, i dal hakësh. Mos i fal fjalët e parat mramat. Unë e Mik, je marrë. Mramat ti po i flet parat. Po qështu pe bëni jo? Jo, jo. Po ku i bëti një mësi? O babo, është edhe të se ja kisha kallëzue qefin edhe këtinaj. Po çfarë qefi edhe onër? Ma si e kanë këta Që qa po them? Ma ti sene se besën e ki që të dekla. Ma ti sene ti e të kish kujdes qa po fol. Ti këqi punë të tua. Edhe që qa po fol? Pushka të të bofë se fol mos këfshë. Niko. Po ti këkaj pa ftyrë bre. Niko. I pa ftyrë e vetë kur të tjerë herë punë Allah. Leni këtu, bëllë të shtone po. Merre vesh me qiktuve e tani flasëm apet. Që të punë, kam punë me ta. Vetë një herë apet e... Kur fol mos këfshë. E që ty be Kënë e te me bo, se po të kallëzoj me pazatet nuk dhe që atje. Po, dhe në është këto në që shpesho këte fjallë grave janë. Po ja ka mu shkryet e është triga plok ti. Veç ajo, të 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 sa nuk ka, të një këta, qysh të thot në neve, që ashtu punojnë. Te pa di që asë në thanë bërë. Se, që reja nuk ka shumë faj, shumë, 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 pa e kanë mush vesh të asaj, në që ashtu po duhet, pas me gjithë një zgjidhje, do të... A një sharë të, na kërcneke në shpet e une. Po, po, kanë A të rërë kështu, po? Po, veç kanë aktë të me koni gjonë, çka s'bjen, o, da, miku, ruha. E, vallohe, miku, do të me nejtë bo, pse mik se vallohe, kite që të edhe kesh, Po, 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 e kem robin e tyne, e të një për që ata do të me bojt në pak. Vallohe, po, bo, dhe durimi ka fund, nuk duhet gjithë. E i kje fëmin, do të me menua për fëmin. Ty be nuk kam qa me bo, bo, pse nuk po më e boj. Hajde ku, qysh. Edhe po të kallëzej, me përzon krejt kur se ka pos. Jo, jo, s'ban, se bje hi e keqe mu, se më njëvën gjinje, më njëvën. Duhet me të mirë më marrë vesh. Motër, unë e marrë me punë të jo, që kisha thonë nonës me kallzu vllaut që po hjek këtë vend. Qa po ta merr me aty? Valla, boll po hiku, po mi lanë fëmijë nuk muj. Nga motër, sot mujsh vjehrrës me sa kthe fjalën. Është ma i moçëm, apet burrit, o burrë, s'ki qa i bën, ah vjehrrët rujo. Po një sen nga, unë të kam motër dal krah gjithmonë. Qysh të kem dhënë këtë vend, unë edhe të marr. Po me i da mas fëmijëve mu da, me i lanë fëmijën jetim, është punë e madhe. Jo ba ajo puna, puna ma e mramtë është. Sa të mujsh ti, ngoj, Po unë nuk e di qëtu nuk po shoh bash mirë. Po ti bën efort motër e mos u mërzit. Vjerri s'mund bën zullum e burri kogja shumë valla. Burri ish i paftyrë. Qysh e pash unë nëhet ai veç s'um hëngër me tesha veshën. Motër, ti sa të mujsh mos fol. Pse me thon këta ka fol e na ka sha e na ka bërtit, ti ule kryet Unë e kismet prej Zoti me sa jave kom marrë me të marrë të panë. Po dhëndrri ish kogja hajlaz. Plaku nuk pe ngojke për plakun babën e vet, unë bëj llaf kismet edhe me babë tinaj, bëj llaf edhe me dajën kismet, me emën të Zotit këtë punë kena me krye. Po me hongër veshë e madh apo kije? Valla boll hiç. Eh me det me det. As nuk kom qejfin me ble kurgjo, pa as po m'blejn vet. E dej te lama kur po dal, po m'thojn kthav menjëherë mrena. Burri ish i pabesshëm, ai i kish kryet qe keq. Veç ti motra jem runa e ftyre neve se ku me marrë një punë kysmet e kena me bo diqysh. E bën hallall ai motër. Zoti të lutë. Mik. Hajde. Unë jam pak edhe si sersem. Po dukesh pak, po Këto punë më kanë dalë për të plise. Unë me, me motër tem fola. Po. Aja tha që rahati nuk ka qysh dohet. Bërtet, jo e bërtet fëmija, unë e tha bukën e bëj me vakt. Tesh ata i laj, gjani ratëj, fëmijë kallabllak. E kur i bën ato të na ça paska të keqe pra. E qysh bëj mik po ju. Pse po i bërtosëm na pra. Po që sa se keni lënë në Po jo more vallai po më vjen keq mik. Nona jote Prishtinë, që aty ti merre vesh me nonë tonë edhe herë fare. Ja, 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 nonën e kam shumë mirë. Ti bre dhe unë rripës trës, ma shujte, ti më sfaj, ti shuj. Mik. Zëti, shirën moshe. Mik, nonën, nona është e shejt. Nonën, veç mi thonë a, për ta qes pushk. Jo, jo, qëtë pa... E, ani këtë ka dale. Pa dhe nonë që qëtë në rojë. Qyre, unë e marrë, me marrë motrën tem në të panë kësmet, edhe me bo llaf me to, edhe se su ka motët e na, edhe u mërzit që besa, tha më ka marrë mollë për atë ven. Vëllai, po veç kësi uvi nuk i ka. Jo, ma çfarë në që punë kje më vo. Kur dreqi pa të rënë ta e i kem sonën për jashtë, e pa traktor janë ne, na i kem të punë, jo, ma bash puna edhe erë s'është tash. Pse më trem do me t'i hjek dujt pi traktorë a? Po jo, po do të me bo ronë të shtëpisë. Ti bre dhonër, a ki motra? A do të me hongër bukë na? Po bëne bukën vet. Ja, vet edhe në ora atje nuk shkë. Po jo, që ta i marrë të ure. Po vakti punë sa. Qyre bre mek. Kur i ka rënë marrë të une? E vjen rënë, po, e bjen djali vet, vet e bjen djali. E i disëm traktorin e bjen. Po kës, kës ma dit ka pe gjikën ku e kam? Jo, jo, po. Që qafa? Po as din ku i kam dyrt e bërët. Se kem për tabiat me shku te miku shpesh ashtu na. Jo bre, Po dhe vazh me kena bo pse Na i kem na për po rregulla, nëjna, ja po, fare, na i ta kem s'po për po nejshe sa në bo, ta. Pse ti po më më po me la perde. Tira punë Shini ka. kjo e se vallo, çfarë po them? Që të dekla. Ka dalë, ka dalë, Mik, ka dalë. Zoti, Iza më mati më thonë, fjalë, s'ka knit njerëz. Mati fjalë, qa po që thua se qa derën nuk e dolin zë. në paske. Mos u gut, Ja, mos u ja, gut, ja, mos këtë u gut, punë po shumë gutesh, keq. Po gutesh pak, po Mati fjalë se derën Ja po nuk e më dhimesh zë. ti çfarë djali paske. Jo, jo, veç po gutesh. Mëso pak djalin se që të punë besën e kije. Terë kur- djali ka gjashëm. Kush për enën? Edhe vjerra që ashtu, ti knena që ashtu, pak do të më nal, pak do të... Kjo është i burra, Jo, jo. i thu merë e bin tonë në të ponë. Jo, jo, kësi uvi si Pa e kur serdha? Jo, jo, kësi uvi, jo. tjetër. Qyre be mik, unë e po shkaj kysmet. E Edhe bjen bin djali teme, vet. me orë me marrë po kysmet me emën zotit. Valla, pa Pa puna, thonë na, jo. ja. Kush ju? Pa thonë na vetëm kur morë, kur mos morë. O mik, Kur ti koranët e bjem na. Po, kur ta ka bo daja që i kam për hajrë, a ka thonë gjaku jep, robi yt. Qa ashtu, ti veç një, një gjak e lyp këtu, na mytë se kem. Robi është i joni. Unë e du me marrë, Jo, kësi uvi, jo. jo, jo, unë e du me marrë robin tem në të ponë, se që ashtu kona det. Por si si uvi mi ko ju. Vallah e bo me një sa orë të teke ty në këta gjitha kishën. Na s'kjena. O mik, Unë e po flas. Për kësi uvi, jo, djali e bjen kur t'i nresëm traktorin dhe punë tonë, atë na e dim kur është reni mi pru. mu më më dhonë nizë, Ani i zë pe zoti, po. se unë e di me marrë robin tem edhe ndryshe. Jo, jo. Po pjollo si vjet me ftyrë. Ani, ani. Edhe por që shty mik, mos hajde kur ti në mo, keq me mua ke krye. Se me duru, në po mujsha me duru. Hajde, i Ti kë ke pas ftyrë. Qofën e thefsh, kur syt mos i pofshën. Më e lah pe heri zona. U lodha. Çka njeva u lodha. Pasha, zoti, i kjo po që ke kanak tem. E nuk desha mu bëhër se Jo, po, po, jo, se kur s'po, se të fjalë marrë na thonë kjo kujna jemo. Marrë është se me duhet me i rujtë, pak Po, çfarë miku nxe- kjo bo, ishte miku nxehje, vjen- pak e Miku vjen si mik do Po, të ma me shumë pas se pa sobër, me mërzi me fjalë grave që po flasin. do të me pas sobër me këshy shka e senet një herë tek jene me vete, jere është me vlue. Se me që duhet të reni është. Ta këshia po livrojnë, a? Po po që atë e gati kanë, edhe pak e kanë me ky orën. E, Qa e bo për këtë punën e për motër, thasht. Valla bre vllo, që shpeshën e fal këtë farë pune, me sa do mi ardh pune. Qa menimi kiti? O, hajde doj! Që e doja? E, u doj, bëfsh, hajde që erdhe. Po ja pas ke unë ke farë stomi ty. E valla që të pak ulëm, doj, a je mirë si je? A je mirë. Doja mujte, si je? A je mirë? A je mirë? Jep ja doj. Po që atë ka dole? Mu që pisa një ha mu Ja, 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 ja. Bile ke bo shumë mirë që ja ardhë. Po që? Doj shlirau, me ha bolloj. Qyshije, Rahat mirë. me familje, me vete. Nam daj, nam. Jo? Allah e bedoj, nuk di qa me të thonë. Po sa bo për një, sa je punë edhe, se sa ko? Doj, bëfsh hajde që ja ardhë, nuk është puna mirë hiq. Unë jem konë të bejta, ta i dhëndër jem konë një ditë. E po që puna nuk është mirë. Aja motër po hjek shumë. E pe morëm, po shkojmë me marrë të panë, nuk na e dhojnë të panë. Me pas na i vode, na i dek, nuk po na dhojnë. Ai me ngu at ditë Betën qysh folke, bëjshe Beti është pleqnar katuni a, pleqnari naj shehri t'madh, ku nuk mujshe me ja nxon mllofin. Ai bre Beta është goxha n'zor, se rreh veten si burri ditën po. Pasha një zot. Mu kut nuk bën një. Beta burrë A djalë s'kish hiq, djali ish bërllog i madh. Edhe veç jem kon konakti dhe sa po talltin me veti. Ja, Se ja. aty ish bo bërllog i madh. Ja, nervozon. Ja, më ka nervozu e dola posh atë motër, e ish lodh, e ish mërzit. Nuk bën lloj, ja. Me bo keq mujn kur duash, po duhet me menu me bo mirë punën se tash ajo mesi unë ja ka dhe fëmijën atë vend. Ja pra. Qa jo ja po ma bën se pasha një zot se kisha lon një minut atë vend. Po i ka ata fëmijë, e me da mas fëmijëve është mane e madhe se më ngjon ai se. A qef s'po kam hiq e m'bo mik me ta? Daj, ai Bejta i ka 14 karat musteqe. E ku menu që është burrë, e i ka thjesht 12 gajtën. Po leshi burrë s'bën o nip. E di be daj, Po i ka thjesht 12 gajtën, e burrë i zoti. Kur e kum pa në Gjakovë një meshliz tu pleqnue, kum thonë të kisha pos një rob me bo kabull për mik. Edhe kanë livdue boll, baba i ngrohtë boll shumë e ka desht, atëherë si mi kom i qasi, po e livdojke edhe ki jem dostllare, jemi kon ushtar bashk, veç e ma bën këtohen, se kisha besu kurrë për jetë, veç dhonër, për ma i dukt, Më thanë. Por a farë dhonri, edhe unë e kom një pak që sa tuja, tuja ngu fort qefet. Me kom po pra të ditë se mulline, kesh me lu mirë kalamajt, asë që në fëllje. Veç po, shkaj. E çka dhonri mi thonë atinaj? Unë nu dhe nuk të fëll, bin sa bjen shpi. Unë diq tezja se le me ardhë. Bojmë synetije, darka e, mevlude, kur se le me ardhë bin tënë. Ja, daj, pasha një zët, një herë ku me dik. Veç atë bi teme, kur që atë shpi me lonë nuk kam. Ja, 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 ne po mos u ngut se daja shkon atë vend, bollaf me ata burra, si pe thej kanë veti burra, po... Burra pe i thejshin boll, ai bejta me po, farakllaku, thejshe ti që këto, para 20 burra me arzu llofin ty bën mund kush, ai dhonri ti, he zheng, he zheng, he zheng, he zheng, si zagari në hamar. Jo, vallahi, ne Unë po... e këtu s'pasha drejtësi. Ne po, aty mi arzu llafin hallku e, po pe arze kanë në shpi, llafin. Kysmet pi zotit daj, unë kum pas me qu selam me arë me thirr, e kanë mësit, mos u mërzit për atë punë, e di që e kanë sebeb. Ja, vallahi. Zoti pas ka shkrue, gjithkush hjekun, unë e di që hjekun granë të fisë të huj. Veç me ja bo që ashtu mos me ardh, po me punu, po. Po me ardh, me ardh në pëqin me lanë herë nejtë panë. Unë se moj men aja motër kur ka bo një gjumë të na. Unë jo marrë vesh në fillim me ta që nejnë tëna deke, dreke me, me, me ardh me i bo në gjini, mos me pas kurfar ndalese, kurfar... Unë e kysmet pej zoti, si a qej larg, motrën ku me shku me ma shpe. Edhe nuk e la qatë ven një sahat me nejt. Mo gut nuk bo, mo gut Ja, nuk bo, se... që të më ka ardhë. I ka fmin, ne po, i ka fmin, e mu do nona pe evlade edhe dielli nalet. E di që i ka evlad, e nuk është e letë heqa e farë pune, veç që ato nuk po shë drejtësi. Do i kësaj farë pune do me lidhi që shkryet, ja që besa ka më bo gjaku dhe në gu. Ne po ti më gut mos u gut për këtë farë pune, se doja o kon iniciator kryesor për, për këtë farë pune, unë e shkoj me na vesh me ata njerëz, jo një herë mos Pasha zëtin me qatë betën mu merë vesh nështë di qysh po. A me qatë dhonrën e tri, kryet burgi e kish. Aj mu merë vesh, zërë e kishe. Probleme, valla, bën Unë me betin jo mor vesh, beta është i zët i shpis, në këft, qysh ka unë që është i zët i shpis, me betën merë na vesh. Jo, jo, me zër, me hije, ka me padrejtësi, s'shkon. Ja, qashtu është. Unë nuk e me lon atë ven, veç ti pra shko e bë llaf, Unë, ma mirë me bë llaf, se me thonë hallë ku gutën e murën qofë rëbën e, ata edhe ai plaku, ai vetën se lën fajtor. Ballo më në me, me janë zonë llafet, ku nuk musha mi nxon llafe, jek nej, ja, nej, ai pe Ja, gëje ja. ish pas me kon, Mënohet me, Bilbil. mënohet me i tjerë sa në të hollaj. më nëhet mi në hëll, veç besën e kije, unë e për qështu nuk muj kurrë për jetë. Jo, mëre, edhe lisat po, m- po më duket që po, m- po më nemin. Aja motër, Me hek në atë vend nuk muj. Bëhet mirë, bëhet mirë. Shkoj unë e bëj llaf me ta, të kqyrim ça janë senet, tek janë senet. Inshallah bëhet mirë po, veç. Po, dojnë e keni në krah, me veti. Amin inshallah. E unë po mariz. Mirë rrim, do e rrim. Mos u ngutni me bo diçka pa izë tem. Ky s'me doj, ku me të ngue. E, unë i lo me të mira ju e një pa. Hajde faleminderit doj. Ne këtu, unë e këm me shku ato ata burra. Hajde kuft. E veç inshallah bëhet mirë, doj se... Doj, Bën nervoz është. e bën hallall. Hallall e sëm. Se, se sem jem haj me dhe të haj. Ku në tas jem? E di që je pak. E gotshëm po, mos u ngut. Doj ditën e mirë. Ditën e mirë, Selam për shtëpia. Hajde apet dhe. Selam mo të smuta mi po heqe. Alekum selam. Po zehere vet. U shku me sa qytet e Miradia me nejt. Ai vëlla, më thashë, bëhet, bëhet mirë se mos u ngut. Po dhe ky s'ka faj vllau jem se u bo sebep. Se ka di që është një nga se familje. Një botë për dikan sebep, ai është se gjithë. Ma i keq e mësiti vëlla, moje në men. E di. Se mundet me bo mirë, ai ngratit nuk e din, e hin gjëna me ta. Nuk i di ti, se nështë dikur bëhet ma mirë. Po ishalla, ishalla veç, se s'jem kërkun ta. Ja, mos e bën nervoz, të qetësoj veten se bëhet, bëhet. Hajde vëlla. Ah, qeri zonë! O, të Ah, dhonë, rëshet! Ik, ik, mo! Ah! Ha, masi, jo kom qëlloj alltia me vete se pa e vrasi që atë dytë se këshërën. Qa bo djelam, qa e mërë shfrim, qa kije? Po, ishin kund. Halili me Musën që të ishin kund. Hajde po, hajde po. Tanaj? Hajde që hajde film. Po më dolën në prit. Më kishin pa më shef atje. Mram pak po. Qëlloj një farë stupci, i kum rreje babë dytë gati i kum mytë. Mos të ishin ke? Dytë kena tha? Dytë. Me ja mujtë, ja mujtë, mram pak, po ja mujtë, babë. Po më dënë si tinza. E kom ditë këta që qështu del në fund. Veç të më qëlloj kalltia, babë. Morë pas kam bo. I vrojsha sikur që të më qëlloj kalltia, po s'më qëlloj e shket. Atrona, e vra, kështu vetë. Pak o mram se më dëllën tinza në befasi, po Qëlloj një stëp si rreja, dytë. Keq ka ka bo bo. Wallahi keq e mirë kom ditë që. Hajde kuft. Si ti zatejet e që kjo e ka mundë. Se miku është sikur bardaku, kur thehet është zor mu kap mu. Po, s'ka pas të mitësi kurrë, s'ka me pas as po, me zër, me të zërit. Hajde kuft. Me të zërit, vëllai, se kurrë nxehtë tasim punë hiç veç. Ishalla hajr në fund. Mirë se ka bo hiç, shumë se ka bo keq bë. Ty be baba ta më dëne se s'ke fëra, po. Pa kom ranë ti, në më dëne, po i rreja mekën. Na pas kanë liksue dy parve, jeni në parë, po dy parve. S'bo me ndodhë nër me miqësi e kja, po që pas kanë ndodhë. E ty, bëm, po, më duhet ai, ai pisi, Musa i shkon, duel bërtiti ti në zamra. Ata tu pas kanë përgatit ty. Po, po, të përgatit ishin kon pas, nuk jo duel qysh menuen. Ata ishin donë me më mbo llam, mua më mytë krejta, po, jo mujta. Keq ka ka bo boll, po i e mrena që ashtu se boll keq ka ka bo, s'po di që po keq. Po një zonë nusës dhe del diçka u bre. Hajde se Petra. O, Jasime! Hajde babë se pa të burrë diçka. Allah pise. Hajde aj nuse, hajde. Nuse, ata vllaznija tu ishin dal, më prit më mrreje. Po nuk jo duhet qysh menu se i kom rreh dytë që po të kallzoj, mos të kishin kesh të myt pas mujta mi nxon. Qysh më i rreje? E vallahi e rreja se e lëpën nuk kam çka më bo. Se te po thua jet, mirë ja, ne jek, ne, ata dolën më mrrej tinza. Unë i kum lon këtë familjen tem për marrë me kriju familje, e ti mu që mu rrej me meqa? E valla e kanë lypë nuk kam çka me bo. Hiq mirë s'paske bo. Që ti po më kallza kom bo. Ku po shko? Nale këty! Hajtë se të kallzoj. A ka burra në këtë shpi, ej! Po, hajde de, hajde. Hajde more burrë, hajde. Selam alejkum. Alejkum selam, hosh zalla. A je shërë burrë si je, që si je të shumë. A mujta u lodha. Hajde etja. Ja, pilo që të role që të se, pa to s'po muj dalë fort. Po të nimon shumë, a? A, role janë plesnia shoku me mirë. Merhaba burrë. Merhaba. A u lodha a mujta. Ja fort, a jeni mirë, ja. Që vallahi. Qa e kemë punë të A jeni ma tha moshku e djele? Mirë, mirë, shnash rahat në mirë. Ane, ane. Gjallë, rahat. Jo? Po ty be qe, dy Allah qështu. Bash mirë, bash mirë. Po bëra me dhe punë të verës. Po qa me bo dynjallak? Ti qa po bënë sa? Paj, gjallë, rahat në Pa po del ku në nëjë serë në Pa e vallohe bëllë ka pak qështu me dhe punë, qështu. Po dola pak ditë të se para do dite zëteta nipin musën e nuk kom me do fjalë, shumë më ka idhnu me do fjalë trona. Sa janë të vërteta s'pe di, po thash dal të bëj llaf me ty. Po ngutet ai djalë shumë, shumë i është i rreptë shumë, i nxehtë shumë. Pa e bre nashta edhe s'ka faj. Nuk bën te miku ashtu pas faj s'pat faj duhet ma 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 rrjedhshëm ma but miqësia nuk e ka ashtu. Fort në ty s'ish idhnu e sa so Po ty be ja bike ja bike edhe dhëndrit punën tani se kur të folsh ashtu. Pasha Zoti mos i ken kanak tem nashta. Aa pe sheh që fjalët e tejt. Ti she kon ti me i nie fjalë që na i ka thonë ai neve që na ka rënu ai neve në kanak tën veç e duhke mi përbi se mes. Po unë qashtu është qysh po thotë djali. E ka motrën këtë shpi. Po ani që e ka motrën. Ata se kemi motrën na nuk mundëm me thonë dy gujt të jot me nejt. Po i duhet me nejt të jot se këtë miqasi e kemi bo për qefi. Edhe kur e kemi bo për hajr këtë punë ti s'e kon aty hiq. Tani nuk duhet me lidh me thonë veç kur dua marr une. Po duhet kur të është puna. Vallahi po është puna se keni rënu atë vise i kanë konë do deke, do zjafete, Po punë që e konë qashtu, a i kallzova që i kena pas fëmijë smute. Punë s'mujnë me konë gjithëherë, po këtu është një diçka është një, në s'komë dikush është Pjeshtien valla e renë, pjeshtien, nëna e vet. Jo, më s'ku, s'munët me me shti nëna e vet se s'o konë të nëna e që s'o konë. Vallahi po, sa herë vjen. Në prezencë teme, Qa s'na ka thonë? Është me, mos me u mush se ka pa evladin që sa kë, ka pa duft për hatër saj. Ka mushën me gole vetë të shpije të mos fryte na ko nuk ban. Me shuën të pame, e me me shuën nej pak, e që sa kë pa pa e shuë. O ty be qashtu na shtu. Po pa menu që ju gojnë babës vet ta djel, hiç s'i kanë go Hasanit. Vallahi nuk janë djel të këqij. Vallahi Hasani u kon burrë i mirë. Unë e kom pas jaranime të shumë. Bin me pa tu hjek e mos me shku bija në gjini që sa ka. Edhe edhe për e nuk po muj me thon se mirë nuk është keq po nuk pe lon rahat. Nuk shkon. Unë bash po më çudit kjo puna që po thua s'pe lon rahat kur ajo nuk s'u jo, as. Jo, jo, nuk është ashtu që vjen, ajo vjen, gjithë atje s'më rrin veç, më ardh ndër kohë. Me sa ti jo që më kanë thonë ajo, po jo, që një kohë që s'u kon, që s'u kon të vetë. S'është ashtu. E janë prek njerëz shumë aty. Edhe ka gja një farë një farë zullumit ma, po po get që ka këty. Jo, mre, çfarë. Tu punue. Jo, me, jo, mre. Me fëmije, me tëna. Jo, jo. Duhet me animue pak asaj bije pak. Jo se se u e di që po vini si daj, si vlla, po mundoheni me na qit ligje n'shpi tonë. Vallahi s'janë ligje me ju qit n'shpi tonë, po ne jo, jo, ne jo, dim jo, çka jo. kemi dhon. Jo do të më mësue për të marrë Po. mesën tonë edhe ai motrën e vet. Fjalë që me ke dhon para se me bo mes nuk e kanë dalë. Gjithë janë qatu. Po ju u doket qashtu. Me të bisë tonë, jo. Edhe çdo shtëpi e ka ligjin e vet. I ka senet e veta. Ah, ligj. Ajo do të më kthye qysh bojmë na. Jo, po nga një llafet grave, atë burra. Po. Aja, a të punuen, ashtu e lonë punë më më se? I shkoni fukara, i shikon dytë ngotas. Edhe një shpjanik shumë punë të mirë, a fëmija këtina i hiqshin për buke për çdo sen. Ka përse një pleshnor aty edhe pe thot, po folën ata në mes vete, thot, qysh bre thot ti je thot shumë i pasun thot e fëmija Arifit thot po hije kur thot as buk as kanë kurgjo. E hirë po qet qene, thot e ma mirë u konë m'jau dhon fëmijët Arifit, thot s'po lën Arifi me gojë. Edhe ju nuk po lëni me gojë se nuk ishin ardhë punë kështu. Jo mre, jo mre ti këto pe tjerë kogja mirë, po E, se në po ato pe tjerë, sene po janë heq, qashtu janë e po ato. kallzon, Domon goja të afron, goja të largon. po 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 jo as me punë as me gojë. E ke po guha është mjedis t'thellët edhe t'amël. Qyre unë jam marrë, mu marrë Po je mo je ardhë, je ardhë, po të kallzoj që je ardhë. Mu marrë vesh si njerëz. Po, si njerëz Po jena mos më normal. bo kjo punë më e madhe që doni me rru e kitë misasi. Jo, na jena për Jo, me rujt. jo, Na jena për na jo. robit tonë i dalim hak, qysh Jo, ta kom bo vallai, për hajr, Edhe na, unë edhe na i dal qëndrojmë hak punë tona. Nesër them. Qëndrojmë gjithë punë tona. E. Po na pa tha ma mirë, mos i ngoni fjalët e grave, po të burra. Vallahu s'po shoh burra këtu E jo, vallahi Se po sheh burri burrë, që kom bile- zatet për bile- atë kohë, Bile po sheh ma ka- burrë, po ju s'ishni burra hiç. Që merreni me fjalë grave, se unë s'merrna me fjalë grave hiç. Bash hiç. Nuk ishe nejta me burra kurrë bo. Po Ta po me burra duket s'kishe që nejt. po po duket që Ta s'po pi di. që ishin gratë, qa po theshin gratë, po vishin me llafet grave, po moshin e Po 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 theshin po e... po duket djala Po, kjo po. punë. Jo, jo, i pas ke qitë Jo, terezi, vallai si i pas ke terezi qitë kem, terezi, Na po i nuk kem jena terezi na. e asoj, Se na jem asoj, na jem në biston, na jem në vend. Edhe ajo do të na kon me neve në vend. ajo kun me juve gjithë, E mu po mu ju, juve sa herë doni ju sa Tash, tezja i ka bo martohet e sa dafnije. Jo, kaloni more, sa. këta po kishin va këtë sene, tash haj pas i ka bo dafnije dhe ja kemi zonë rrotë me bisht dhe s'ka kulirit, Jo, jo. asoj i Ja, del ja, zot nuk është dikush. ashtu, jo. E mu më mdhoniz, Ani, ani, tash jo, e kne jo, keme po tjera fjalë. Hajde, Na i dalim zot gjakut tonë. Hajde, delni ju. Jo, kush- lume kush- tjera, Kush unë. punon. Hajde, hajde, po, shumë, hajde, hajde. Se lërë ma sërsëm se tjetër që është punë e ti nuk. Ky bile, ky bile ideali e pët folke ko motër i ta Ai ma i ri, ai a gjami edhe me fol. A ma kë, hiç më mëre. Ja, nuk pa muj duroj, bo, ka, i ka orë pune, po të kallzoj. Po jo Ko më me edhe, bo, edhe punë Hasani më ka thonë për to që s'është aq burri mirë ky, ky s'voli kurgjo, s'tha kurgjo. Pe, po taksirat na kanë dhonë me ta. Hajde ku djala, gjime. Doj qysh je doj. Namrën e pime. Me shnet që e ki punët. Mirë, mirë. Jo, ajni mirë. Mirë faleminderit për Zotin, po po. Qysh e kam atë motër? O vallahi mirë, po edhe po mërzitet. Nuk po na ecin punët mirë doj, po nuk e di qa me bo. Edhe doj po ta me t'vet një sen. E di që je kom mësit për atë ven, e ke qu fjalën atë farë veni, hajde boc, po qysh be doj po të ftyre nuk ma thirre më të ndarsëm djalit tën. Vallahi bre ne, unë jem konë edhe vet mi marr mesën pas mos ma kanë shuhe. E më ka orë rënë ju thonë edhe juve. A ju, a? Vallahi po, doje kom po, edhe mu më kanë kthye thatë. Valla nuk e di veç keq, ke qenë tu punue, nuk e di veç Bele valla unë qysh pe shë aja bia të me lon kurrë për jetja. Në kofsha me ymër, edhe në kofsha qaj Musa që më kanë thonë, pa e marrë motrën tem e me hik pe atu ty bën e lo. Mos u got bre nipja, mos u got se janë fëmija, Ja, nuk doj. bën Çka është puna aty nuk e di veç. se Aja motër prej që u martu në atë ven, një herë a dy ka bon gjumë në shpi tën. Kur s'u kon. E boni tre fëmijë mos me lon motrën tem me ardh as n'pame, as në vode, as për qef. Ja, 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 kesh. burrat ligjeshin kon. Pasha 20 Edhe nuk mos e më di. kanë dhënë fjalë që më kanë thonë, po po Hajde. do të me i përbitë sene haku që atyne sabive. Këta të rit nuk po ngojnë, ai plaku ish burri mirë, hajde boc. Po jam mon për të mirë. A dhon rresh. Veç shalla zoti s'un përpjek me ta se vallahin. Ai me pshtu i gjallë zërgje ka. Ja, ja, nipi jam nuk bën, nuk bën ashtu. Vallahin doj. Duhet me menu ma gate, me munu me me në senet ndryshe. Doj ton po më thuj mos u gut, mos u gut, veç unë nuk po shoh që të mirë. Unë e marr me të vete edhe ty çka me bo. A unë e robin aty me lon nuk kam. Ama ti pe sheh edhe vetë. Je konë s'ta kanë dhonë. Jem konë me marrë të ponë s'ma kanë dhonë. U konë nona me po, tu i bo zhurëm nonës. Jo, more dajë, çfarë po? Jo, jo, s'po muj e di as unë ça është puna aty në herë, s'me lonë binë me ta lëshu me ardhë në atë po me as në aja, hiç, hajr ishalla. Amin ishalla, Zoti të bëftë mirë. Po, no, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, mik. Po qysh je? Mirë po do të me thonë. Qysh janë ata djele? Nam, gjallë, rahat, dola pak si me punë bre se sa herë po ve, po ve, je i knaqun. Po çka me bo ky dyallaku qështu është? Ata nipat, kishin pas atet, djalin tënd, që atje dikun fund katuni, kishin pas një ngatrre diçka. M'ka kallzue djali si kanë bo fjalë. Vetë merrna vesh me ty diqysh, me e zvoglu këtë punë me ja dhon një kapak një një. Me mshel këtë far pune, qysh o mas miri. Keq kanë bo boll, dy porë, se xhami është edhe djali edhe ata. Edhe qaj nipi jem pak i Mirë se më ka ardhë, rënë më ka ardhë, me mujtë mi gjetë diçka një përfundim, më ardhë mirë, mirë u konë. Qyr me në, se dim për njerit meqëm e plesnar. Kom u munue me pru këtë punë në vend. Me pru këtë punë, qysh o mas miri, e mos me lon me. Edhe ti fali nipave t'juv. Se vallahi, me ko qysh e neva at nipin tem, ai kogja gjend nxehtë është, nuk kem punë bash mirë. Ai e ka bo nijet me ardh me marrë motrën e vet. Qysh more motrën e vet, ça je tu folë ashtu? Dasht jo, s'dasht jo, e ka nijet me ardh me marrë. Po jo more, s'vjen ren ai ashtu. U po e tutna qasaj. Fali ti se nipa i ke se s'bohet ashtu. Unë me fol, kom me fol, po... Sa ta djeltë ishin pak se sa, po po s'bën. Bova kja s'më jam i nalë. Do të m'ja gjetë përfundimin mirë. Munohu, fol me djalë ti. Unë e foli, po fol edhe me nipa tu, mëse ja i kështu këtë punë. Ishalla e mrama dhe hajrë. Ishalla. Dhe qysh po shoh unë po m'doket, nuk do të më marrë punë mirë. Duhet me ecë mas kësaj pune për m'u bo mirë. E ti mu më m'dhon izë. Izën pej Zoti. T'lom të mira. Hajde selam ore, djele. Mik, unë e marrë me një punë edhe këtë punë du me krye qysh sed. Unë e marrë me marrë motrën teme. Edhe miqasia thuj se u prish këtu. Qysh pe shoh, ne s'pat miqasi të mirë. Ishalla Zoti ju nimon juve. Veç këtë punë e kum pru përfundimin qështu. E ke menu mirë këta? Po, shumë mirë që besa, kum menu e ju kum lutë që sa e, je marrë me marrë të panë, s'ma keni lane, hajde boc, Unë këtë punë du me krye dhe mo as miqasi as hiq. Valla po ta them një. Hajli kuft. Por që s'nuk më vazhdon miqasia me djeltë e Hasanit, s'kisha besu kurrë. Ai njeri u kon shumë njeri i mirë, e për që dilni ju kështu, që s'e zgatëm miqasinë edhe që s'shkoi mirë, s'kisha besu këta. Po s'po del ke njeri ça menon. Edhe unë e kum menu për ty, bile kum thonë edhe dajs, tash kur e kum pa atë burrë Gjakovë në mexhlis, kum thonë a është ditë mu bo miq me ta. Po nuk kum dul ashtu qysh menova. Edhe krejt këtu jen ardh prej të farë thashë më thonë jen ardh këtu se nuk ka pas diçka kështu Nuk e me të madhe, po më duket që po ngutesh pak. Ja me këtë punë unë e kum kry qështu, ke punë ja pofshi hajrin, Se jo jo. po më dhimen qata fëmi, se ju hiq. Miqasia me zë nuk shkon. Veç edhe ata fëmij me lon jetima. I keni lon jo. Asht punë e madhe vëllai. Ja këtu i keni lon jo, jam marrë me marrë po gabon që po thu kështu. E kush o me ka faj këtu pra? Këtu u dasht mi sqaru na unë e ti pak ma mirë. Jem ardh disa herë e të kum thonë me marrë në të pamë, je sot si ka rend, Po ti vesh e gjithë të dy qysh se i nxehtë që Vallahi, unë tash se di ku. Se me mik nuk shkon ashtu. Vallahi nuk e di, unë ju kum bo rexhe, ju kum lut mirë, dhanë rrishi pa pikun shumë. Edhe edhe për ftyrë të babës tënd ti u dasht pak ma kadale me i ra kësaj pune. Ja vallahi shte që që vajton motra ditë e natë. E nana mos mue, edhe pi tensionit s'ka punë të kurqysh. Hajde. Ai dhonë rrije nana je nana je gërxhu ka plak. Ai far laperi pa ja trah marrje, me i thonë nonës tem ashtu. Ai ma i ri E ma i ri, e të kjo është ma i ri le trus. Ka dosh mu martue, kur të martohesh mik nuk je i ri. Se babi tre fëmijëve është. Nuk po dua për fytyrë të Hasanit me zgat ma shumë me ty, hajde kuft, qa kuft. Vallahi hajde kuft, qa kuft. Ashtu veç keq ka marrë në fund apet. Aty zoti e din. Mus, po m'dokesh po ngutesh. Ja, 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 unë mu gut as një tru hiq. Kjo Po qa po është kjo zhurmë që Edhe hajde kuft. Na kehen të farë nga të rresash me zvete për që ta dhe s'po bëj zo se kështu se kisha lon mu bo këta. Qa është ka bo të bo që ti gjithë kjo zhurmë? Bab, i din edhe të senet. Qysh jenë ardhe që tu ky po thot pe marr gjakun e vet. Kam pe merr. S'na ka met edhe. Pe marr motrën tem bre djalë. Kam pe marr, ty s'po të marr se s'po m'vyn sente. Nuk shkoj sena qysh je ka men atë ashtu jo, në rob me hup në kampi shpije. Ti me pas mos me hup rob, i kishe nejt gati. Edhe ti mos fol asnjë za. Ke punë ka marrë fund. Që që ti po më kallzon mua me fol a mos me fol në shpi tem a? Pa i gjak jem është o burrë. Që gjak i yt e ke dhonë, ca ditë e ke bo për hajër, krye puna. E tash e kum dhonë e mos me lanë të marrë punë kurrë. Ti me të cënu mikun në shpi tone. Po çfarë me të mësu ça me bo? Allah hile të ti s'ishe për dhonë në rreq. U më dhimë ti, kush që të kum pas taksirat me të po dhonë. Zote po të kallzoj, baba ka livdue. Haj me det. Baba ka livdue babën e jo, sënë po të kallzoj me pa njoh, qysh një që tash. Haj, më vëzë Allah kurrë mes me ju e si shabo. Ja pafsh halin, unë e thras motrën teme, edhe ki të flas dy llafe. Apo menon ti që në herë që vjen apet puna? E atë kush? U bo mik apet a? Ja, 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 ma hiq. Oj motër! Po i ri ti edhe... Unë i ri, e te kemi lidh me dalë motrës zët. Shpejt po nxeheshe haj kuku. Veç minutë e re ka që këna bo. Oj motër! Fol o vlla jem. Motër, që don vllazni, që ku jem vllaznia. E ki edhe Musën edhe Halilin ty vllazni. Unë e ma n'këtë ven nuk vi kurrë me ta çel derën. Që don burrë, që ku burri. Unë e ma nuk vi kurrë për jetë me të pa. Unë sot jam marrë me të marrë, edhe ma n'këtë ven mos me të kthye. E tash ti vendos ti ki punët e tua. Vllazni me hup nuk kam, unë po shkoj po bona gati vlla. Oj bio nal veç pak. Qata fëmijë ti me i pa mo s'munësh. Kujto çka po ban. Edhe këtë rast nuk e kisha lshu kështu, po pe shoh që edhe djali me juve nuk po mun me bo, asht i ftoft në këtë punë, amo ti fëmijë me i pa nuk munësh. Ty be bob mos i thuj kurgjë do të shkon se edhe vet nuk muj mi bojt. Unë ven kam, fëmin që mi lejen, ti moj sa dush të nëna e vet, le të rritën, edhe kysmet prej zoti, mas një kohë hajde merrni gjaku ju është, aty ki dini punët e juve, unë e kum vendos sot veç me marr çikën tem. Është çikë e jona, unë e kam motër, kush mun i del zot sona. Babën se kam gjallë, a qato n'djep? Pa me pa kom baba gjallë si shorë kështu hiq. E jo kush, Ja mi bo zullum e mos me lanë më të thonë. E keni marrë që ashtu zullum, po e pas ke qitë tahminin që ashtu granis është. Me ka, mos e u bo kështu, që djalë në vogël, një vjet dhe të rrinë atje. Ma ma gjetë diçka, ma kije një gjak borxh. Do të mi marrë këtë garancë ti. Une, për që e merr Zoti shpirtin, aty ka tjetër kush në dorë. E për tjetër se të garantoj. Zoti ka punë të veta. Ju e merrni gjakun e juv kur doni, unë e pe marr gjakun tem, e me m'dhon izë, e Zoti na qoftë në hajr. Amin. Hajde. Me të mira. Po çfarë hallalli. E më e dhonër kur sytë më si pofsha. Vallah e qofën e thëfsh. E me mshirje e gojnë. Bolli mënu me ju, po ishit pa njerëz. Ta bëj ma zi se të reka. Se të reka je. Të reka je ikë sa ke mujtë. Qa pa thu bre? Kush u ikë? Kjo sene tash, tjetër heri bujnë më mabet. Më në la per. La per ju. Hajde, dojë, se shpia, shpia, Ikë të shpia, shpia. Hajde, se baba ju i hapo të zeza, ju la jetim. Bëj para Ahmeti pa njeri. Më e më e mshirje e gojnë, më e la per. Më hop me sytë më si Hajde se shihem na kem ma poshirë. Kush? Kush do shi mos? Hajde. Sa të kuposh çfarë burri je? Ha bir, fol. Me të kallzu diçka po vjen rëndë këtë gja shumë. Hajde kof bir. Ça paska bo baki? Musa i Tahirit kena bërë ma herët, kishin çue selam, Beta me gjithë djalin me familjen me ardhë me marrë djalin e vet. E mor bir, po më dhimet ky sa bi po Ça me bo mor djali jem. Boll valla po më dhimet. Po më dhimet edhe mu boll. Mashallah i koft. Po. Amo ai kur kur kesh në od dha që një vjet e moj tha unë me moj djalin një vjet tha mas një, një vjet tha vije marr tha se është gjaku jonë. Amo si boni hala dy javë me ardhë me marrë evladin nuk po di ç'mi kallzu më se s'po vjen shumë rëndë. Ça me bo, gjaku i tyne është. Po. Boll po më dhimet, po gjaku i tyne. Edhe ndryshe s'o bo, po masi jeti këtu pe thirri motrën pi kallzoj në sy teje. Po thirre, thirre. Oj motra Hasime! Hajde motër. Hajde vlla kështu. Fol o vlla. Motër, po më vjen rëndë me thonë diçka, po kanë çu selam Beta me gjithë djalë. Kanë thonë me ardhë me marrë djalin e vet. E na duhet me jau dhonë se është gjak i tyne. E ti bën efort mos u mërzit. O vlla, unë djalin s'e jap kurrë. O pe di motër po është gjak i tyne. Nuk mund nuk mund me këtë qit as ti, as unë, as kërkush. Jo valla djalin s'ja dho. Se unë e kam bo. Duhet, si ça me bo. Me bo efort. Pe di motër që nuk e ki lehtë as ti, po vallahi jeni bo sebep unë e me këndi qështu kurrë s'isha ardhë sebep mu bo me do pi evladve po ti e pe edhe vet qëto ishin zullum e ai dhe unë veç qoftë valla dhe dit ish duft me rreh edhe ma shumë. Valla duhet me bo dhëm veç. Ai me det me det. Atë s'po ma keq që. Kush? Po mos u mërzit no. Krejt u duft me hjek. Atë barllog. Shuj nënë. Ku mos po mërzit për vjetë. Mos foli mo. Që qa u bo? Se ndodhin këto sene, vetë sholla jena të furtë edhe na. E për Nuk ka lajk mër birë, më da nana për vladit. Valla ja. Nuk ka lajk mër birë, Kjo jetë qështu është. Po inshallah hajr. E, qika jetë. Fatin e zi e pas ke pas. Një është ma i fortë se guri, më të. Po, valla, ma i fortë se guri. Kishtu ko ka kone shkrume, qa me bo? Një në kjenë këra gjithë, në nuk lojnë për që sen. Qërë që kem, djalin jav japu, më është gjak i tyne. Fol o vlla. Nëse e beta. E beta me djalë nga e mosha 1000 vjet. O hajde bet. A je kësaj? Është vallë. Na do la jesh është si je. Beta i mirë si je, se si je. Hajde him nud. Ja, s'kam. S'jam met për vëtë mo. Po më hajde him nud. Ja, si jena mes mo. Ka marrë fund sasia jo. Na jena ardhë mi marrë moshën tonë, djalin tonë. Dhe kaj kohë bile. Se është gjak i joni, e mi sasia ka marrë fund. Po bejt. Nuk u kanë mirë me marrë fëmijën për gjini. Mos i ke pri kësaj pune, sa sos jem kanë i kësaj pune, po u bo kjo punë. Ka marrë fund gjithçka. O mik, mos e merr djalin se hala për gjini. Mos harë se t'jalë. Ndorë zotit në tonën, ka marrë fund gjithçka. Një vetëm ka marrë djalin. Moni mora, s'ma merrni djalin. Hajde se me konë unë qysh duhet, e kishe rritë e burrit po e. Po hajde më se ti me kon babi. Hajde po. Qysh po Allah i të qafën. Hajde po, mos e marrë. E mos fëmijën për qafë. E mos fëmijën qafë, ku si jo mort. Hajde, inshallah, po do të. O zot, ka ba keni. Po Musa! Po Mus! Po haja më burr. Po je kësajde? A pe te erdhe ti, a? E di që se ke prit që vi, as vetë se ku menua që vi. A je mirë qysh je? Mirë, qysh je ti? Po zore më ka pru. Hajde fol mos se s'kam vakt. Ka dale bro burr që të cëllë se nuk e marr për qef as nuk o puna qysh i ka me nën. Hajli koft. Një mërzit madhe kam. Po? Dy fëmija më më kanë mytë. Uh, jo bre inshallah. Po ty be do të më kanë mytë edhe. Kur bre? Sot. Baba më çoi. Zoti ju lashtë shnosh. Kofshi shnosh. Në xhenet të atë se i ke pos. I penesa. E kemi nuk tonë që gjonë. Nuk e ka ditë punë të Allahit i në këtu. Punë të Allahit, po dhe qysh t'i prish. Të mshef, t'i lëmë të sene me se nuk jena vahë me vëlla për këtë punë, po baba më çoi. Me marrë nusën sonë të tha. E nesër është nënë e ty në. Ka qef me konë varrë me dhe aja. Ja, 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 ne nuk e la më me shku me bujt për hallk. Ka marrë punë e për punë. Mek mundi me ardhë, nash te, nash Halili cilët dëni ven kiem, se nuk bo të ardhë. Balla jo, me motër, po të presë që ty? Me ardhë po, vetë pi kallzoj motrës, e ja vijën ja Halili. Prit një ditë po, po. kështu. Qika jem, evladi jem, mos u mërzit moj nanë, se mërzi e mërzi e bjen zoti keq. Hiqi këta lot pi syve, e bon zoti mirë. Më keq a më ke, ma kish çu zoti fatin e zi oj nanë. Ça me bo? Po bre qika jem, po qëta lot hiqi pi syve. I kum lon ato dy qika në shpi. S'di. I ru zoti. I ru zoti. E mërzit ka gjë me këto. Nana u lodht. Hajde bir. Hajde bir. Ha djalë jem qesar ishtu. Ça u bo? Ish bo e zita nana. Fol djalë. Ha. Nuk po muj nanë me fol. Ça u bo më fol? Motrës i ka dek fëmija vllaj. Oh, bir qa ko ka kan? Oh, bir qa ko ka kan? Oh, bir qa ko ka kan qysh t'ja çoi zoti ati dhëndri pa ty sa bire? Ato se se gjata oh, bir, qa më kallzove? Sa bit e zotit? Si be dhe gjose. Oh, bir. Zotë e bëre. Oh, bir qa u bo? Motër je nërë me të marrë, e shku në varrem. None. Qu bia jeme shko, qu bia jeme shko, varrim të vladën e tu, vi, se u s'muj dalë me pa, ja po syt ati qenit, qu e vlad si shko, qu e vlad, qu e vlad, e qa na ke. Jo, më bëshë pra pak me prit veç. Jo, se po vjen. Po qysh ndodhi kjo taksiratja, qysh shumë më të na. Nuk e di veç një bonore kena pos. To lujtin kona bërë. Nuk e ka pos një loj bashkë mirë edhe bonore rodët. Bele valla po vjen rëmbëll. Edhe se kësha priton hiq, që shkojnë. Keq valla. Keq se rana ka konë. Dejsh aty. Po punë të Allahit jem Bele valla më dhëmd. Qysh e bejta, që e ka punë daj. Po mërzit kur qysh hiq. Aj me detaj. Fort më dhëmd bele valla se kur e mëra det mëtrën nga ishin mas non zvet veç. Ka ndodhë do sene që s'kena pas qef me ndodhë as vet, po qa mi bo, qështu ka ku me shkru me. Po, po, zoti pas a shkrue. Hajde më. E mirë. Që mirë, qysh je ti? A mirë. Mirë. Keq nuk e shkon ballë vëllai. Inshallah po gjatë mos. Kofshi shnosh, dëndë të gjithë edhe jo. A po vjen ti Musa? Po më kish me dal nesër për varrem e me natë mirë. Hajde të mirë meqe, natën e mirë. Hajde do marr. Po vjen ti vëllai. Jo. Më të mos u mërzit e bët. Hajde shkojmë. Hajde shkojmë sa po vjen. E u qa pasa ko. Na do të na bëhet. E u mëre bej që pasa ko. Fort më dhëm të natë. O mek, a u mërzit për të dek? Bo. Shalla për xhenet. Kofshi shnosh se valla mërzi ma të madhe, ma të pas nuk kem. Na kanë shëmtue. Zoti ju lashtë shnosh. Kofshi shnosh. Inshallah përpjekum xhenet se. Kofshi shnosh, valla shëmtue. Zoti hajra bo, te kish me ditë kështu. Na kanë, po, na ke ashtë që deka, qysh vjen pej Zoti vjen. E ronë boll. Po më doket që edhe pak në dënim e kem pej Allahi se. Vallahi kam menu ata për dy part. Pak u çu më në krye dy parte. T'lum goja që pe flet këtë fjalë. Gjithë kanë thonë që. Më kënaqe me këto fjalë. Tjetër kon bash në zemër me djeg që ke. Se na kanë prek shumë rani juve dhe neve. Mos i bejt, bënu i fort. Jo, jo, s'po munohna. Se mu keni dhimë në shpirt. Jo dhimë zotit. Nashta edhe unë pak jom ngut, nashta edhe dhëndri pak, po... Po të ri, e... Paska shku rinia qështu. Qa me bo? Po ato ishalla Zoti ka bo rahmet shpirtit hiç pa shtype se kon sabi. Po. Veç unë me motër kom fol edhe ajo shumë është u mërzit. E kom marrë një përfundim me dajn e me vllaun edhe me familje teme që robër me jau kthye. Ju lumt goja. Haku që ti sabije. Kofshi faqebardhë. Amin e bëni hallall. E paski menuat menim bash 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 qysh duhet si burrat. U kon ça u kon e për hir të atyne sabive që kanë dhon shpirt ashtu edhe për rahmetlin që i ke pas burrë të mirë babën shumë paske menue shumë mirë e kom menue këta që e bën ju këta. E dhëndër bënu i fort na e bën hallall se nashta kemi punu dhe na padrejtësi po unë pi veti pe qes edhe një herë me ma bo hallall. Hallall 100 herë na bani hallall edhe ju se ka pak kena gabu dy partet i kena pas do keqkuptime do ngatërresa E foli edhe Rama këta në fillim, dy partë kena pas ashtu do ngarkesa po thash jem thonë. Këtu e kënej naj nuk besoj që ka me pas mo probleme, kena me kalu mirë. E Zoti faqebardhë u boftë gjithmonë. Amin ishalla. Që e paski menu këta. Na heq gjysën e mërzisë. Ja, ja se edhe motra tha. Po ta them vërtetën këtu. Do mu kthy atë vend tha edhe. Ram keni bo nder, keni bo bash burrni. Përfundim për të mirë, ishalla. Amin. Ishalla Zoti na përpjek për të mira. Amin halil qashtu edhe te Zoti u ruajte u pofte e paski na huq mërzinë shumë. Na gëzuat apet me me një fjalë pa ta. Për hir të atij Sabije që është mu kthye robi n'shpi t'vet. Une jem shumë nihna keq edhe i mërzit prej asoj dite që bona sebep e dova motrën po hajde bo qashtu kur erdhe dhondri më kallzoi për çfarë pune Zoti t'nimoft. Veç me emën Zotit ky spet nesër ja bim T'nimoft Zoti. Këtyre këtu edhe ja pofshi halin e neve me na dhon Zoti t'nimoft. Izën prej Zoti e Zoti u poftë e u ruajt.